Vrasjet e javës kaluar në Kaliforni ku mbetën të vdekur 4 vetë në dërthoj një nëndë vjeqar, janë ndër incidentet e fundit të dhunës me armë që po vërpishet të adresoj presidenti Biden për mes një seri aktesh ekzekutive përfshirë një mas për të ndaluar për hapje në armëve pa numërin serial criminal to a terrorist. Çdo kush që nga kriminali e deri tek terroristi mund të blej një komplet që për 30 minuta të montoj një armë zjarri. Në bazë të ligjit që propozova, këto komplete do të trajtohen si armë zjarri. Yeah. Një tjetër propozim synon të vendos rregulla për një pajisje që rrit saktësinë e të shtënave, e ngjashme me pajisjen e përdorur në masakrën e muajit kaluar në Colorado. Në të kaluarën ka pasur masa të ngjashme si vendimi i ish presidentit Trump për të ndaluar një pajisje që rrit shpejtësinë të shtënave. Miratimi i propozimeve treja në Kongres nuk është i sigurt, dhe më e përfaqësuesve e kontrolluar nga demokratët miratoi kohët fundit masa për të zgjeruar kontrollin e historikut të blerësit të armëve, por në Senat këto masa nuk gëzojnë mbështetje. Nuk më intereson diçka që nuk funksionon. Mes demokratëve dhe republikanëve ka pasur prej kohësh dallime të mëdha filozofike mbi mënyrat për të, të trajtuar dhunën nga armët. Që nga vitin 94, kur u miratuan dalimi i armëve të stilit ushtarak, nuk janë miratuar reforma të tjera të mëdha. Ligji 94-s në 2004-n, pasi lobi i armëve dhe republikanët nuk e lejuan zgjatjen e masave there is a large and diffuse group that says yeah we'd like to see guns regulated more but it's not going to be a Një grup i madh njerëzish shprehen se duan rregullore më të forta mbi armët, por nuk e shohin si temë parsore politike, por ka grupe të tjera që kundërshtojnë çdo lloj kufizimi mbi armëtitjen dhe për ta është tema më e rëndësishme. Ata nuk e mbështesin një kandidat politik që flet për ligje më të forta për kontrollin e armëve. Ky ende ka qenë faktor i rëndësishëm prej vitesh për të drejtuar Agjencinë e Alkoolit, Duhanit dhe Armëve të Zjarrit, e cila mbulon edhe zbatimin e rregulloreve mbi armbajtjen, presidenti Biden emroi David Shipman, ish konsulent për një grup aktivist për kontrollin e armëve. Presidenti hodhi poshtë pretendimet e aktivistëve për të drejtën e armbajtjes se propozimet e tij shkelin amendamentin e dytë të kushtetutës. Që në fillim, nuk mund të zotroje e gjdo armë që doje. Që në fillimet e eksistencës amendamentit të dytë për armë bajtjen, disa kategori njerëzish nuk lejoshin të zotronin armë. Pra me është absurde ideja që këto propozime bjen ndesh me kushtetutën presidenti i ka dhen urdhër prokurorit për gjithshëm Mary Garland të propozoj një ligj model që mund të kopjohet ose përshtatet nga shtete individuale. Këto ligje do të lejonin gjukata të urdhëronin sekuestrimin e armëve nga persona që mund të përbëjnë kërcnim për veten apo të tjerët. Departamenti i Drejtësisë do të nxjerrë edhe një raport mbi trafikun e armëve dhe do të akordojë një fond prej 1 miliard dollarësh që do të përdoret për grante të ndryshme për të ulur dhunën në komunitete.